Mbas aksidentit që i mori prinderit, ajo shkoi shtepi me shtepi. Familjet e përkohshme, dhomat e huazuara, premtim boshi. Ata thanë se ajo ishte shume e qetë, e çuditshme, e vështirë për t'u përballur me të. Por askush nuk i pëlqeu, ajo thjesht donte të heshte. Ishte e vetmja mënyrë për të mos u copëtuar. Në shtëpinë e fundit ku ajo kishte mbetur, oborri ishte i madh, por i ftohti dukej më i madh. Aty askush nuk e përqafoi. Ata lanë ushqim në tavolinë. Lanë porosi të shkurtra dhe iu shmangën syve. Ajo mësoi të mos priste dashuri. Ajo flinte duke përqafuar një jastëk të vjetër dhe pretendonte se ishte nëna e saj. Ishte vonë pasdite, pas një qortimi tjetër të padrejtë, ajo iku. E thjesht kaloi gardhin dhe vazhdoi të ecte. E u ul pranë një peme me gjunjë të mbuluar me papastërti, me fytyrën të fshehur mes krahëve. Unë qava në heshtje. Si gjithmonë, pastaj dëgjoi një zë, hapa të lehta, një nuhatje e kujdesshme, dhe pastaj një feçkë e ftohtë i preku dorën. Kur shikoi, pa një qen të hollë, me gjithë gëzofin e tij të lirë dhe të ndotur. Por kishte diçka. Në sytë e tij, sytë kafe të lehtë të lodhur por të sjellshëm, ai nuk le, ajo thjesht qëndronte aty, si për të thënë, Të gjeta, Luna nuk tha asgjë. Ajo vetëm mbështeti ballin mbi kokën e tij dhe qau më shumë. Qeni nuk lëvizi, ai qëndroi aty, i palëvizur, sikur ta kuptonte saktësisht se çfarë ndjente ajo. Ajo e quajti atë Cloud, sepse ai ishte gri dhe i butë, edhe pse ishte i gri të pisë, sepse ai u shfaq si një hije e mirë në një ditë të rëndë. Në ditët në vijim, Luna shkonte gjithmonë në të njëjtin vend. Dhe Xhaku ishte, gjithmonë, në pritje. Ndonjëherë ai sillte një dëgjesë, herë të tjera, shtrihesha në prehrin e saj dhe flija. Ata nuk kishin nevojë të flisnin. Ishte një miqësi e heshtur, por e plotë. Një ditë, Luna kishte të fshehura në xhepin e saj pak bukë. Ai hante ngadalë, sikur falënderonte me çdo kafshatë. Ajo filloi të buzëqeshte përsëri, edhe nëse ishte vetëm kur ishte me ta. Askush në shtëpi nuk dinte për qenin, dhe Luna nuk llogariti, ishte thjesht e saja. Sekreti juaj, ngushëllimi juaj, por një natë, ra shi i madh. Rrufeja. Bubullima, era thyen degë. Luna nuk mund të flinte, mendova për Nuvimin vetëm i lagur, i frikësuar, në tregtira, ai iku përsëri, ai vrapoi në vendin e tij të zakonshëm, dhe ja ku ishte, e jashtëzakonshme, i njomur, por duke pritur. Ajo u gjunjëzua, përqafoi trupin e tij të ftohtë dhe qau përsëri, por këtë herë në një mënyrë tjetër. Ishte dhimbje por ishte edhe lehtësim. Ai nuk e kishte lënë atë. Të nesërmen, Luna vendosi, nuk do ta linte më kurrë. Klaudin jashtë. E fshehu në kasollen e pasme, ku nuk shkonte askush. I solla ushqim, batanije dhe kalova sa më shumë kohë me të. Jeta filloi të ndryshojë, edhe nëse askush nuk e vuri re. Ajo qeshi më shumë, unë kisha përsëri ëndrra, dhe qeni dukej se kishte marrë ngjyrë. Sytë u bënë më të gjallë, bishti i tundi kur dëgjoi hapat e saj, por ajo që Luna nuk e dinte ishte se koha e saj me Nuvimin ishte e numëruar. Ai ishte tashmë i moshuar, trupi lodhej lehtë, ndonjëherë kollitja, ndonjëherë çalonte. Por ai nuk pushoi, kurrë së buzëqeshuri më sikur ajo mbërriti, dhe ajo nuk e vuri re, sepse isha i zënë duke dashuruar. Në fund të atij muaji, kur punonjësja sociale u kthye për të kontrolluar sjelljen e saj, u vu re diçka ndryshe. Luna ishte më e qetë, më e pranishme. Ata pyetën se çfarë kishte ndryshuar. Ajo hezitoi, pastaj tha në heshtje, Tani kam një shok. Askush nuk pyeti asgjë tjetër. Dhe atë natë, ajo u shtri pranë erës në dyshemenë e barakut dhe pëshpëriti, Ti je gjithçka që kam, mos më lër as mua. Reja lëpiu dorën e tij, ngadalë, dhe sytë e saj u mbyllën ngadalë, si për të thënë, Ende jo, e vogël. Jo akoma. Kasolle ku Luna fshehu Nuvemin u bë një strehë. Ishte lagështirë, mbante erë druri të vjetër dhe pluhur, por ajo ndihej e gjallë atje. Për herë te pare që prej vdekjes se prinderve te saj, dikush po e priste, dikush ishte i lumtur vetëm kur e pa ate te vinte. Rexha ishte me shume se nje qen, ishte shtepi. Ajo mbante ushqime te fshehura, copa buke, oriz te ftohte, ndonjëherë fruta, gjithçka e mbante ne nje leke, si nje thesar. Kur hapi pakon, Rexha tundi bishtin ngadale sikur po buzëqeshte. Ne kembim, Aida heshtje. Dhe heshtja ishte gjithçka që i duhej Lunes. Çdo dite, ajo kalonte me shume kohe atje. Ndonjëherë shtrihesha me të ne dysheme. Ndonjëherë ai fliste per te kaluare. I tregoi per netet kur frika gëlltiti gjithçka. Nga britmat neper shtëpite që kalonte, nga lodrat që duhej te linte pas. Klaud dëgjoi, kam dëgjuar, gjithmonë, por tani ai po merrte fryme me rëndë, kollitet here pas here. Sytë ishin ende te mire por në gjestet kishte nje lodhje, e vuri re Luna. Ai pushoi se fjeturi siç duhet. Vazhdova te pyesja veten nese ai ishte mire. Unë mbërrita me heret, do të qëndroja me gjatej. Në një mëngjes ai nuk u ngrit kur ajo hyri brenda. Ai hapi sytë e tundi bishtin por mbeti i shtrire. Ai eshte ftohte? Pyeti ajo duke e mbuluar me nje cope çarçaf të vjetër. Unë jam ketu, në rregull, Rexha mbeshteti koken në doren e tij, Luna ndjeu peshen e gjestit, nje falenderim i heshtur, nje kerkese per te mos u larguar, ajo shikoi, Përreth dhe per here të pare kishte frike se mos e humbiste. Ai vrapoi në shtepi, mori një tenxhere me ujë të pastër dhe një cope pule të mbetur nga darka. Ai bente gjithçka në fshehtësi. Kur u kthye, ishte ende aty. Ai pinte, hante ngadale, por diçka per ta ishte ndryshe, me ngadale, me te lehta, atë nate, ajo fjeti aty. E mbeshtjelle me nje batanije te holle, me koken e mbeshtetur ne gjoksin e reshum. E ndjeja zemren e tij duke rrahur ngadale, si nje daulle e lodhur. Ajo u zgjua disa here vetem per te pare nese ai ishte ende duke marre fryme. Të nesermen në mengjes, ajo u zgjua me feckën e tij të shtypur pas hundës, dhe nje gërhitje e lehta, si nje peshperitje mirenjohjeje. Por koha, ajo e dinte, ishte kundër tyre. Gruaja e shtëpisë filloi të dyshonte. E pyeta. E pse Luna kthehej gjithmonë e piste me resiken? Luna tha se luante ne oborrin e shtëpisë, por syte e gruas u ngushtuan ne menyre të dyshimte. Nje dite ai e ndoqi Lunen ne hambar, ai hapi deren, Sa Klaud. Cfare eshte? Kjo! Bertiti ai, a keni sjelle ndonje kafshe ketu? A jeni i çmendur? Luna e vendosi veten perballe qenit, sikur trupi i saj mund ta mbronte. Shta ne rregull, ai me do vetem mua, gruaja thirri burrin e shtëpise. Ai mori nje shkop dhe kercenoi se do të godiste qenin. Luna bertiste lutej, kau, por qeni as që levizi. Ai qëndroi aty me syte e ngulur tek ajo, në pritje. Kjo ishte te dalesh ne rrugi. Tani, e desperuar, Luna kafshoi doren e saj per te mos u bertitur. E terhoqen rene zvarre nga kafa te porta, e hodhen si plehra. Ai ra, u ngrit ngadale. Ai shikoi prapa, por nuk le. Ai vetem nguli sytë. Luna vrapoi ne dhome dhe perplasi derën. Ai u grumbullua ne koshe dhe kau derisa nuk kishte me ze. Dhimbja ishte shume e thelle per të thene me ze te larte. Ete mengjes, ai u hodh nga dritarja. Ai vrapoi ne toke ku takoheshin gjithmonë. Ishte bosh. Ai thirri me ze të ulet. Asgje. Ai kau edhe një here. U kthye në shtepi me zemer të tjerë. Por tre dite me vone, kur hapi derën e shkolles së improvizuar brenda shtëpisë, pa diçka që qëndronte te porta. Re, i mbuluar ne balte sale, me sy të zhytur. Për atje. Ai u kthye. Edhe të lenduar. Edhe nese dëbohet. Luna nuk mendoi. Ajo vrapoi drejt tij dhe e perkafoi fort. Unë e kava, por tani ishte ndryshe. Ishte një shprese që u gjakos. Ajo e dinte. Ai po kthehej per te thene lamtumire. Shtepia ku jetonte Luna tani ishte e heshtur. Një strehe e improvizuar me pllakate e vjetra dhe mure te suvatuara keq. Punonjesi social e çonte. Madje një herë ne have per t'u siguruar ke gjithçka ishte brenda minimumit të nevojshëm. Por thellë brenda, askush nuk e dinte gjysmën e saj. Kush e dinte vërtet, ishte Nuvem. Që nga dita që u takuan, e qenë me gëzë të bardhë, të bardhë si kumeshti i derdhur. Ishte bere e vetmja gjë që Luna mund të quante shtëpi. E flinte në kembet e krevatit, me hande të shtrënguar pas dyshekut, të konsumuar. Kur ajo qau, ai vetëm qëndroi aty, nuk la kurrë. Unë thjesht qëndrova. Tani, ishte sikur bota e tyre të ekzistonte në një fluskë të padukshme. Ata e kuptuan njëri tjetrin duke parë njëri tjetrin. Nuk kishte më heshtje, vetëm gjuha që mëson dhimbja. Luna nuk pyeti më pse prindërit e saj nuk u kthyen. Nuk vizatoi më shtëpi me dritare me ngjyra, por çdo ditë kur hapte sytë, ajo e përkëdhelte kokën e Klaud dhe i thoshte, ti qëndrove. Dhe ai e bënte gjithmonë. Ajo filloi të futej fshehurazi Nuvem në pjesën e pasme të shkollës publike. Nuk kam pasur kurrë guximin ta lija vetëm në shtëpi. Nëse të marrin, nuk do të mbetet asgjë nga unë, pëshpëriti ai. Dhe Geni, sikur të kuptonte çdo fjalë, uli kokën dhe eci pranë saj me një hap të ngadaltë, pothuajse njerëzor. Në shkollë, disa shokë të klasës qeshën, të tjerët u afruan, por ajo nuk do të lejonte askënd ta prekte Nuvemin. Ishte sikur ai mbante pjesën e fundit të paprekur të gjithçkaje që ajo donte. Një djalë iu afrua një ditë dhe tha se Geni dukej i vjetër dhe i sëmurë. Luna uli sytë dhe u përgjigj, Ai mbart vetëm trishtimin tim. Pas asaj dite, askush nuk u ngatërrua më me te. Reja filloi të kollitej, ndonjëherë rënkonte, me zë të ulët natën. E vuri re Luna, ajo e shtypi trupin e tij në gjoks, sikur të ishte e mundur të rivendoste shëndetin vetëm me dashuri. Por ai nuk u ankua. Ai vazhdoi të ecte me të, duke i lëpirë gishtat kur ajo u kthye nga oborri me duar të ftohta. Kishte diçka në sytë e tij, një lodhje e bukur, si dikush që ka parë më shumë seç duhet, të enjten e para fundit të muajit, Luna mbërriti në shtëpi pas një dite të vështirë në shkollë. Një mësuese kishte harruar t'i jepte detyrat e shtëpisë, askush nuk ishte ulur pranë saj në drekë. Kur hyri në dhomë, pa Renë duke u përpjekur të ngrihej. Me putrat që rrëshqisnin në dysheme. Ai ra në anën e tij, i dobët. Ajo vrapoi dhe e mori, sikur të ishte foshnjë. Të lutem re, jo tani. E vendosi ujë në një kapak shishe, e lëpiu një herë, por nuk mundi më. Luna u ul në dysheme, e mbështeti shpinën pas murit dhe qëndroi aty me të në prehër për orë të tëra. Asnjë celular, asnjë televizor, asnjë ulërimë, vetëm ata të dy. Më pas ajo tregoi një histori, ai shpiku një, për një vajzë që donte të ndërtonte një kështjellë në qiell vetëm për të jetuar me qenin e saj. Një kështjellë. Pa hekura, pa shkollë, pa të rritur që harrojnë. Reja mori frymë ngadalë, por unë e dëgjova. Të nesërmen Luna doli në shesh ku shkonte zakonisht me prindërit. Ai e mori Renë me një batanije. Ajo e vendosi atë në rrëshqitje, ku ata kurrë nuk kishin mundur të luanin së bashku, dhe tha, Ky ishte vendi ynë dhe do të jetë gjithmonë. Një burrë që shëtiste një qen tjetër iu afrua asaj dhe e pyeti nëse kishte nevojë për ndihmë. Luna iu përgjigj, Jo, ai vetëm duhet të kujtojë. Burri nuk e kuptoi, por u largua në heshtje. Natën Klaud qau, një klithmë që Luna nuk e kishte dëgjuar kurrë më parë. Nuk ishte dhimbje, ishte diçka tjetër, sikur të kërkonte. Falje që nuk mund të duronte më. Luna nuk flinte. Ajo u shtri zgjuar duke i përkëdhelur kokën, duke përsëritur, Qëndro edhe pak, edhe pak me mua. Të dielën, Luna doli në treg dhe mori fruta që askush nuk i donte. Ai u kthye me vrap në shtëpi, pa frymë. Por kur ai hyri në dhomë, Klaud nuk ishte shtrirë. Unë isha ulur, duke e parë atë. I dobët, por në këmbë. Ajo buzëqeshi. E dija që do të më prisje. Ata u ulën në dysheme dhe ndanë një cope molle. Dhe për disa minuta, bota dukej në rregull, por Luna e dinte, ajo e dinte gjithmonë. Ai filloi të vizatonte, ajo mori letrat e shkolles dhe shkarraviti ajo dhe Klaud, të shtrire nen një qiell i gjesh. Ai e ngjiti vizatimin në mur mbi krevat, dhe i peshperiti. Po të shkosh ndonjëherë, do të të takoj në parajse, por duhet të me presësh mira, Rexha ngriti kokën, i preku fytyrën me feçke, dhe pastaj u shtri përsëri. Ajo mbeshteti ballin e saj kundër tij, dhe keshtu qëndroi derisa e zuri gjumi. Dhoma ishte e heshtur. Por brenda fëlluskes së të dyve kishte ende diçka të gjallë, diçka që asnjë braktisje nuk mund ta hiqte. Batanija e vjetër ku flinte Klaud filloi të nuhaste ndryshe. Nuk ishte më era e qenve apo e tokës së lagur, ishte era e fundit. Luna nuk tha asgjë. Por ai filloi ta ndryshonte atë për një flete të pastër çdo mëngjes. Ishte mënyra e saj për të luftuar atë që e dinte se do të vinte. Ai nuk ngjiti më shkallët. Ai priti në hapin e parë derisa ajo e mori atë. Ndonjëherë, vetëm duke e parë atë që qëndronte aty, me sytë e zhytur dhe me kokën ulur, i shtrëngonte fytin. Por buzëqeshni, gjithmonë buzëqeshni, sepse Klaud kishte nevojë për të, dhe po ashtu edhe ajo. Në shkollat e mesme, njerëzit filluan të kuptonin, mësuesit pyetën nëse gjithçka ishte në rregull në shtëpi. Luna tha po. Por sytë e tij ishin të mbytur si të risi, dhe mënyra se si e përqafoi fletoren ishte pothuajse e dhunshme, sikur po përpiqej të mbante të gjithë botën brenda gjoksit. Një të mërkurë pasdite, ndërsa ajo po vizatonte renë në një fletë letre, një kolege e pyeti pse bënte vetëm vizatime të trishtuara. Sepse keshtu ngelet kur dikush largohet ngadalë, u përgjigj ai pa hequr sytë nga letra. Mësuesi thirri drejtorin, por askush nuk e dinte se çfarë të bënte me një vajzë që donte të njëjtën të jetonte përgjithmonë. Rrugës për në shtëpi, Klaud u ndal dy herë. Luna ndaloi, u përkul dhe qëndroi atje, në mes të trotuarit me fytyrën e mbështetur në kafenë e tij. Më fal Mire, që të solla në botën time të trishtuar. Rexha lëpiu fytyrën e tij, ishte përgjigjja e tij për gjithçka. Me të mbërritur në shtëpi, ajo vuri radion e vjetër për të luajtur, një këngë e ngadaltë, me një zë femëror të ngjirur dhe të trishtuar. Ai u shtri pranë tij dhe filloi të shkruante një letër, jo për dikë, për kohën. Deri në destinacion, për çdo gjë që mund të dëgjoje, nëse duhet ta marrësh atë, vetëm prit derisa të rritem, vetëm prit derisa të mund ta përballoj. Palosi letrën dhe e futi brenda kutisë ku mbante kartat e prindërve dhe një gur të bardhë që kishte gjetur ditën që takoi Nuvemin. E vendosi kutinë te këmbët e tij. Nëse do të shkosh, merre këtë me vete. Atë natë, drita u ndez tre herë. Qielli ishte i kthjellët, por era po frynte çuditërisht. Heshtja e shtëpisë sikur dëgjonte më shumë se më parë, sikur gjithçka përreth po bëhej gati. Luna ëndërroi që Klaud po vraponte, falas, pa dhimbje, në një fushë plot me lule që dukeshin si të bëra prej pambuku. Dhe ajo vrapoi pas tij, por nuk e arriti kurrë. Ai u zgjua me lot në sy. Ju vrapoi apo jo? Rexha po merrte frymë ngadalë, por ishte aty, duke kërkuar, gjithmonë në kërkim. Të shtunën, Luna ka përgatitur një piknik vetëm për të dy, ajo përdori një peshkir të grisur, dy copa frutash dhe një pako biskota të grimcuara. Ata u ulën në një pemë që mezi jepte hije. Por ajo tha se ishte festa e vitit, sot ishte përvjetori ynë, tre muaj Klaud, Ai mbështeti feçken në këmbën e saj dhe qëndroi aty, pa forcë për asgjë tjetër. Ajo kujtohet, ai nuk u përgjigj, por sytë, sytë ende shkëlqenin pak. Koha filloi të shpërthejë brenda Lunës, nuk ishte më dhimbje, ishte një lojë dëshpërimi i qetë. Një urgjencë e heshtur. Ai filloi të fotografonte veten çdo ditë, shtrirë ulur, duke fjetur, i sëmurë. Nuk kishte rëndësi. Doja të mbaja gjithçka. Deri në momentet kur ai nuk ishte më i plotë. Atë natë, ai mori një nga vizatimet. Nga kishte bere atë me kjellin plot i gje, dhe ngjiti n'mur me shirit, me pas e shkroi me poshtë, "Nese harroj se kush jam, ju me kujtoni." Rexha nuk u ngrit gjithë ditën. Të dielen, ajo u perpoq ta ushqente. Por ai ktheu fytyrën. Ai qau per here te pare, nje tingull i vogël, pothuajse njerëzor, dhe ajo bertiti, nje ulerime e vogël, e bllokuar mes dhembeve, "Mos shko tani, jo sot, ju lutem jo sot." Ajo e perqafoi trupin e tij me të dyja duart. Ai vuri kokën në gjoksin e saj dhe qëndroi atje, i qetë, sytë hapur, shpirti. Jo me, gjyshja e komshiut trokiti në dere per të thirrur per dreke. Luna nuk u pergjigj, nuk kisha ngrenë per dy dite. Edhe pak re, me jep pak me shume, ai hapi syte, i dobet, por e hapur, dhe ne ate veshtrim kishte diçka që thoshte lamtumire. Por ajo ende nuk e kupton, ajo thjesht e dinte se koha po mbaronte, që erërat ndryshuan, se trupi i tij nuk ngrohej me si me pare. Mori batanien e vjetër, atë që kisha premtuar se nuk do ta perdorja me. U shtri me të brenda, sikur donte të ngrinte atë moment. Varrosni realitetin në një fshikez të bere nga aroma dhe kujtesa. Radio luajti perseri, e njajta kenge, sikur e gjithë bota të thoshte lamtumire me të. Dhe ati, në fund të gjithë kesaj, ajo nuk i kërkoi të qëndronte. Ajo vetëm peshperiti, "Faleminderit që me zgjodhet mua." Dhe Rexha, sapo mori fryme, i dobet, por ende atje, në pritje, sepse historia nuk kishte mbaruar akoma, e hena zbardhi ne heshtje, asnjë le, asnjë hap në korridor. Asnjë zë nuk dilte nga kendi ku Rexha priste që dielli të shndriste. Luna u ngrit ngadale, me dhimte trupi që nuk flija aq shume, por ajo që me të vertetë dhemte ishte hapesira e zbrazit. Ne batanije ai ishte ende atje, por ai nuk merrte fryme. Fetka e tij ishte shtypur pas çarçafit, me sytë gjysmë të hapur, sikur të priste diçka që nuk i erdhi kurrë. Nuk kishte asnjë drame, asnjë zhurme, vetëm një lojë vdekjeje që hyn pa pyetur, vendoset dhe hesht gjithçka. Luna nuk rau, jo në fillim, ajo qëndroi ende, ulur prane, duke vezguar çdo pjesë të trupit të tij. Putrat e pista, barku që nuk ngjitej as poshtë, gëzofi i lirë pranë veshit. Pastaj ajo mbeshteti fytyrën e saj në kafen e tij. Kishte ende pak nxehtësi, por unë tashme po largohesha, e dija, tha ai me zerin e tij që gervishtej brenda. Por nuk e dija që me dhemb kaq. Fqinja thirri nga porta, "Gjyshja." E fqinjit përplasi duart. Askush nuk u pergjigj. Luna e mbështolli renë me batanijen e vjetër, njësoj si me pare. Njësoj si ditën e pare. Me pas shkoi te kutia ku ruante vizatimet, gurin e bardhe, shkronjat. Mora gjithçka, e perkafoi. Në gjoks! Dhe ai zbriti shkallet me hapa që dukej se i perkisnin dikush tjetër. Në rruge askush nuk e kuptoi. Një vajze e holle e zbehtë e zbathur me një tufe në prehër dhe sytë e saj te hapur nga dhimbja. Ai shkoi në tuken e lire, në anën tjetër të sheshit, Germoi me duar, nuk kerkoi ndihme, nuk shikoi prapa. Kur vrima ishte mjaft e thelle, ai vendosi me kujdes batanijen në te, ai vendosi kutine siper, e mbyllur me dhe, e zbuti me pellembet e tij, dhe mbeti aty, per ore të tëra, njerëzit filluan te mblidheshin, një zoteri solli lule, Një adoleshent hoqi kapelen, një burrë ofroi uje, askush nuk foli, ata vetem shikonin, sepse e kishte diçka në ate skene, që nuk mund të shpjegohej. Pasdite vone erdhi gjyshja e komshiut, "Le te shkojme ne shtepi, Luna." Ajo nuk u pergjigj, po shikoja qiellin. Retë lëviznin ngadale dhe per një sekonde njëra prej tyre dukej si silueta e një qeni te shtrire, a shkoj ai në parajse, pyeti ai pa shikuar larg, gjyshja nuk u pergjigj. U bri nese nuk shkon ai, nuk shkoj as unë. Plaka u ul pranë saj, ata heshten. Natën, Luna u kthye ne shtëpi. Nuk doja të haja darke, nuk doja nje banje. Ai sapo hyri në dhome dhe nguli sytë në vendin ku flinte Nuvem. Tani ishin vetëm skicat e zbrazëtirës. Të nesërmen, ai humbi shkollen. Pastaj mungoi përsëri, dhe përsëri, e thirri drejtori, punonjësja sociale shkoi në shtëpi, por Luna nuk doli me, vazhdova të vizatoja. Gjithmonë i njëjti. Design, një fushë me lule pambuku. Një qen që vrapon përpara, dhe një vajzë pas, gjithmonë pak larg. Gjithmonë pa e arritur atë. Në javën e tretë, ai shkroi një letër të re, vetëm dy rreshta. Nëse je atje, më jep një shenjë. Një vërtet e vogël, vetëm këtë dikë nuk jam vetëm. E futi në dritare, e la gurin e bardhë sipër, që të mos fluturonte. Atë natë, drita u ndez tre herë. Te radio u ndez vetvetiu, muzika ishte e njëjtë si më parë. Ai me zërin e nangjirur e të trishtuar, Luna nuk qau, ai buzëqeshi. Por ishte një buzëqeshje e trishtuar, një nga ato që ekziston vetëm sepse dhimbja është bërë pjesë e trupit. Të dielën, ai vendosi të rindërtojë varrin. Ajo mori lule të thata, boje, një foto të saj me Nuvem. Bërë në një nga ditët e rralla të lumtura. Ai shkroi me shkronja të dridhura, Këtu fle ai që shpëtoi atë që tashmë ishte i vdekur. Njerëzit filluan të vizitojnë vendin, ata lanë shënime, ata tërhoqën zemrat, ata ndezën qirinj. Kaloi një gazetar dhe pa gjithçka, bëri foto, ai botoi një artikull, vajza gjeti me varros qenin në shesh dhe lëviz qytetin, u bë virale, letrat mbërritën nga disa shtete, një fëmijë vizatoi një re me krahë. Një i moshuar tregoi për qenin e tij që kishte humbur 40 vjet më parë. Një nënë tha se nuk e dinte se ishte e mundur të dashuroje kaq shumë. Luna lexoi gjithçka, dhe unë iu përgjigja disave, por shumica e tyre e mbajtën atë. Thellë brenda, ajo që ajo dëshironte me të vërtetë ishte vetëm një gjë, ajo frymë afër veshit. Putra mbështetet në bark, gërhica e butë në fund të natës, por bota nuk dinte si ta kthente atë. Kaluan muaj. Toka u bë një memorial. Ata vendosën një tabelë. Nuvem qeni që mësoi një qytet të ndjegjë. Luna filloi të vizitonte më pak. Por ai gjithmonë linte një gur të bardhë sipër. Në një nga këto vizita një djalë i vogël erdhi me vrap. Ai ishte i yti apo jo? Ajo pohoi me kokë. Ai eshte i të gjithëve tani, ajo buzëqeshi. Ai kurrë nuk ishte vetëm i imi. Djali heshti. Pastaj pyeti, Mendon se të kujton akoma? Luna mori pak kohë për t'u përgjigjur. Ai shikoi qiellin, retë u ndalën, sikur moti të dëgjonte. Dhe pastaj, shumë i qetë, ai u përgjigj, Po sikur një ditë të harroje.